Pastaj tani kanë murë Bekaj. E ka qartë që situata është mjaftë e rrezikshme, sidomos me mentor Zhdrellën që është mjeshtri goditjeve të dënimit. Shohim. Isa të Zhdrella, super! Mentor Zhdrella! Spektakular goli, 1-1, sa po ka nisur minuta 52 para Zollapi. Çfarë goli bukur nga kapiteni i vendësve. Nuk ka rinë të dalë edhe një portier si Visar Pekaj, shikojni. Super precize. Mjeshtri, mentor Zhdrella.